Tentonin të mburinin në ishullin grek Lesbos, por 10 emigrant nuk ja kanë dalë pasi ania e vogël me të cilën u betonin, u mbytën murat e detit Egje. Tragjedia e radhës u shënua pranë brigjeve turke, 5 prej viktimave janë fëmijë. Shumë të tjerë rezultojnë të zhdukur dhe po kërkohen ende nga rojat bregdetare turke. Falëndërhyrjes së tyre arritën të shpëtonin 43 emigrant në rrezik mbytyeje. Të mbjetuarit që vuanin nga hipotermia për shkak të temperaturës së ulët të ujit u dërguan në spital. Emigrantët kryesisht nga Siria dhe Afganistani ishin nisur nga Turqia, me shpresën për të mbërritur në Greqi e për të vijuar më pas udhëtimin drejt veriut e Europës. Sipas agjencisë OKB-s për refugjatët, më shumë se 1 milion emigrant kanë mbërritur në Europë përmes detit gjatë vitit të shkuar, ndërsa gjatë muajit të parë të këtij viti në Greqi kanë hyrë më shumë se 45.000. Pjesa dërmuese e tyre janë sirianë, irakianë dhe afganë. Në shumë raste udhëtimet e tyre përfundojnë me tragjedi, për shkak të kushteve të vështira të motit dhe mbi popullimit të barkave apo anijeve.